Përshëndetje dhe për juve në studio Arbena dhe për gjithë shikues të kanal 10. Aktualisht jemi këtu në fshatin Gërmov të Vitis, ku banorët po thonë se po kanë probleme me mosasfaltimin e rrugës, e sigurisht edhe me disa blokada mund t'i quajmë që po e pengojnë edhe qarkullimin nga kjo rrugë. Për më shumë herë fjalën vet banorët. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëra na tregoni do të thjesht saktësisht këto probleme. Po, siç peshini edhe ju, na kem problem me rrugën. Domethënë jemi kanën që disa herë, specifikisht me numra, po kemi qenë disa herë, kemi bërë kërkesë me shkrem për problemin e rrugës. Përveç që kemi problem me mos shtrim të rrugës, kemi problem edhe me ujin, i cili pedamton rrugën. Përveç asaj, kemi problem edhe me këto pengesa këto, si shpishin edhe jo. Trotuarin aty, do me thonë, është rezik gjdo herë hyre dalja jonë, jemi të rrezikum. Do të thotë po e shohim ka mjaft frekuentim të madh të veturave në këtë pjesë. Si është saktësisht këto probleme edhe me këto barikada, da janë këto në pronë publike apo si është puna? Po, këto janë pronë publike. Shtylla aty ku peshini, është deri aty është pronë publike. Kemi qenë disa herë në komunë, ja kemi bën me dije problemin edhe kryetarit, edhe nën kryetarit, edhe inspektorëve, gjithëve, por deri tash nuk kanë ndërmarrë kur gjë. Ti zotërije, si kemi thonë, njërë pasësore, njërë fëshinësore, mi largu, s'ka vepru. Ka qenë edhe tregu i kafshve kështo, para dy mujve është largu, sa ka qenë tregu këto prezent, zotërija ka thonë sa të është tregu këto, nuk moj mi largu, për deri sa është tregu këto, se për ma dëmtojnë asfaltin. Tregu të është largu, ka dy muje ma tej për më zgabofsha, kjo nuk ka vepru kur gjë. E ndërka që për rrugë të si është puna, që sa ku është këtë gjendje kështë? Rruga është këtë gjatë, saksis po mujtë sa me thonëve që rruga është në këtë gjendje që 3 vite, që shtë që shpeshini. Kemi qenë disa herë, kemi bo kërkes me shkrem, komunës ju kemi drejtuan për me asfaltu rrugën, me njanun problemin, ko diri tash në kanë thonë që kemi me regullu, po s'ka ndërmarë kur gjatë. Do të tjua përmendit që patët probleme edhe me reshjet e shiut, vëshimet. Këto për shqitët dhe sa dëmtime ka nërë si pasoj e reshjeve, apo si ka shkak? Si pasoj e reshjeve, gjitha dëmtime të rrugës janë. Bile vërshohet rruga edhe nga pjesën anena. A denë komuna, apo dikush me dojnë ndime, po të pak të nësër shgjendje? Deri me tash, premtime, kur shkojmë takime në komunat jenë zyra, nga kanë dhonë bëll, në mund dërmor, asë gjonë nuk ndërmor, deri tash. Arda, nëse mund me dëgjaj qytetari, përmëndaj nëse mund me dëgjaj banori, përsej që për pak sekundat do të me dëgjaj. Po. Atëher, inderum, e para... Po. Sa shtëpi e shfrytëzën këtë rrugën? Por në? Sa shtëpi e shfrytëzën këtë? 5 shtëpi jemi për momentin. 5 shtëpi? Po. Po. Që sa kohë e një ndërtuar aty? Që sa kohë e të një aty? Jetojmë prej vitit 2000. Mirë, tjerat infrastruktura i keni aty, a ka kanalizim, a ka uj e gjërat në gjashme? Po, kanalizimin e kemi u bo para 4-5 vitëv, ne i kanë regullu kanalizimin, me rrim kemi problem një ashto, edhe me rrim kemi nivelli tensionit ton shumë i oltë, si dhe mos po kemë problem pajisi elektrike, frigorifer dhe gjonat elementare që janë për jetë. Shumë nivelli tensionit ton shumë i oltë. Sa metra është e gjatë kjo rruga që? Dikon 520 metra saksisht. 520 metra, okej. Ky problemi pronësor me fqinin, aje ka pronë vetë në atë zona, po? Po, e ka prënd vetën, po është e ozërpu ma një pjesë publike. Se ka hapsir publike këtu, po thua që këtë tokën joja keni këthy prënd publike të komunës e keni po? Po, ka hapsir publike, kam edhe, po, e kemi edhe fletën posedusa dhe gjitha. Mirë, besej që për këtë mund të lejmëroni në inspektorat, nërko qështja e rrugëve është bukur e komplikuar. Falenderit shumë për të lidhen direkte. E kemi lajmëru edhe
E, nuk duhet nëzjerë biznesin aty, kamera, kujdes, nuk duhet të sërmoj biznesin. Po, shka ka thënë inspektorati? Po, Alben. Çfarë ka thënë inspektorati? Kemi qenë edhe te kryeinspektori. Inspektori ka thënë në qofë se mi pët një vendim prej kryetarit, unë e dalja eki me eskavator edhe këto pengesat edhe bajnë regullimin, po ka pas intervenime brenda për brenda komunës që mos mi largu.